qartë, i pari është kryesori, lësutohet, po. U kishte premtuar certifikatën e pronësisë së tokës dhe 100 prej tyre u adërzoi vetë. Mbi bazën e ligjit 7501, ne do të ndajmë titujt e pronësisë për të gjithë ata që sot prej kaq shumë vitesh vazhdojnë punojnë tokën e tyre me familjen e tyre dhe ende nuk janë bërë dot pronar tokës, edhe pse ka shumë vite kanë kaluar dhe fëmijët janë bërë burra. Nga fshati Kafaraj i komunës Frakull të Fierit, kryeministri Rama paralajmëron se asnjë qindar subvencione nuk do të shkojë për kë nuk do të jetë pajisur me titullin e pronësisë. Nuk do të japim asnjë qindar subvencion për çdo qoftë që nuk ka titullin e pronësisë. Pse? Sepse nga njëra anë ne duam që të mbështesim gjithë familjet fermere bazuar mbi ligjin 7501 për të çliruar nga makthi i mungesës së titullit pronësisë, por nga ana tjetër ne duam ta formalizojmë marrëdhënien mes fermerit dhe tokës dhe mes familjes fermere dhe shtetit. Rama ftoi fermerët të bëjnë pjesë e skemave të reja të financimit me projekte dhe plane që synojnë zhvillimin e fshatit, ndërsa nuk kurseu edhe këshilla konkrete. Në rregull, rre me marrëveshje, po po. Ti vjen mendime, gruaja vjen ushqim. Nëse, do të thonë fjalë vërtet. Pra, nëse gruaja jote aplikon, ajo ka merr më shumë pikë sa po të aplikosh ti. Kështu që në këtë rast vazhdo vër gruan punë. Edhe po patjetër, ndërkohë që toka me siguri është në emrin tënd, nuk të sutohet ajo. Ndodhi vetë personalisht një të proces për